Meshet e kësaj të diele në kishat katolike janë kushtuar kremtimit të ditës së dytë kombëtare për jetën. Në katedralen e Shënshtjefnit tim Zot Angelo Masafra, arqipeshkëv i Shkodër Pult, u ndal tek tema e këtij viti jeta është dhuratë gjithmonë. Të kthejmë vëmendje nga mrekullia e kësaj dhurate të jetës njerëzore, ti themi po jetës dhe jo abortit, vrasjeve dhe indiferentizmit, tha në fjalën e tij arqipeshkëvi i Shkodrës, një herësh presidenti i Konferencës së Peshkvënore të Shqipërisë. Jeta është dhuratë gjithmonë. Që i marrë këtë titull të dashur Lestre Motra nga dokumenti i Papa Beniti 16, Donum Vitae, dhurata e jetës. E kjo dokument na kujtonë se çdo qenie njerëzore duhet të mirëpritet gjithmonë si një dhuratë dhe bekim nga hyjë. Sigurisht që çdo kulturë në çdo cepë të botës e mirëpret fjalët, mirëpret jetën sipas traditave të veta të krijuar ndër shekuj. Mirëpo, fjalët më të forta në këtë shprehje, kaq të thjeshtë, janë duhet dhe gjithmonë. Duhet të mirëpritet edhe gjithmonë, si një dhuratë, sepse historia njerëzore ka treguar e na tregon edhe sot e kësaj dite se jo që do jetë është mirës e ardhur. E këto flasje për aborte, për shumë të për vrasje. Jo që do jetë është mirës e ardhur. Për kundra si shumë janë kundra jetës. Duke thënë, është një e drejta aborti. Aborti nuk është një e drejtë. E dhe nëse shtetet të lejojnë, nuk është një e drejtë, është kundra fesë, kundra moralit. Kisha në mëson se njëriu ka vlerë pikërisht sepse është njëri. Vetë jeta njërzore, faktik thjeshtë që ky njëri ka ardhur në eksistencë, është vlera e ti. Në këtë këndëvështim, merë kuptim e lutja dhe vepra e çdo të krishteri për mbrojtjen e krejt jetës njërzore, që nga ngjizja deri në vdekje natyrore, në një botë që vlerëson vetë ato faza që vlejnë për aqë sa kanë e aqë sa japin. Atëherë, si pas logikës sa ka me sa japë, fetusi, i moshuari, i sëmuri mendorë, i paralizuari, apo a i mjaftësi ndryshë, nuk vlej, sëse asë kanë, asë nuk mundi japin. Nuk është drejtë. Njeriu vlejnë sëse ka jetën. Kultura jetës, për kundra si, duke pare gjithmonë çdo jetë njerëzore si një dhuratë të papërshtatshme nga krijuesi i ynë, i cili na jep vlerën që takon edhe atyre që në sytë e botës nuk vlejnë. Në këtë ditë të dytë të botërore të jetën, dëshiroj, botë kombëtare më falni, dëshiroj në i peshkëvi, ta kthejmë vëmendjen e të gjithë besimtarëve ka mrekullia e kësaj dhurate të jetës njerëzore. E mbyll duke thënë me kurajo, e thënë njëri së bashku me mua pasën në jetën tua, po jetës jo abortit, po jetës jo vrasjes, po jetës jo indiferencës, po jetës dhe po solidaritetit. Amen. Kisha katolike në vazhdimësi ka apeluar për të vlerësuar jetën e për t'i thënë dalë të tilla fenomeneve që ka ndikuar jo pak në shoqërinë shqiptare, ku fatkeqësisht numri aborteve vitet e fundit të shtuar e po ashtu vrasjet mbeten një shqetësim.